Në vazhdim dashur miq, në studio do ta kem një djalë super talentuar, i cili poshtë që është shumë kreativ, e do edhe vallëzimin. Inspirim për të është Michael Jackson dhe unë e kam quajtur Michael Jacksoni i Kosovës. Pas kësaj ai do shumë arkitekturën, është shumë i pasionuar edhe pas sportit, po për gjithçka do të flasim në studio. Roga? Po. Roga jama? Po. Ashtë e rëndësishme. Po, duke e marë parasysh që pa para është vështir me jetu, sigurisht që roga është e rëndësishme. Dhe puna të cilën na e bëjmë, sigurisht që është e rëndësishme me u shpërbly. Po. A? Dje, të falenderoj shumë që ke ardhur në studio, është kënaqësi e madhe që po takohemi sot. Dje, ke qenë në vëmendjen e të gjithë dhe realisht. Më bëri përshtypje që ishe në fëmiu më i kërkuar në rjetin social TikTok për mënyrën se si e ke lidhë kolaren. Po. E thash më herët krevatën, tha jo, kolare duhet me i thonë. Tregom, kur ke mësu ti me lidhë kolaren? Unë kolaren jam mësu duke e shiku në YouTube 3, apo 4 herë. Vetëm për 4 herë? Do të thotë kaq shpejt e ke mësu? Po, se unë shumë i bëjsha, i ushtrojsha shumë ato. I never get up. Su dërzu kur, do me thonë, djeli? Edhe jam mësu ashtu ashtu. Po pse kureshtja për me mësu me lidhë kolaren? Aha, sepse mua pëlqen shumë Michael Jacksoni dhe dikush më ka thirr me këty, dhe une pa kolare nuk desha me këty. Jo, desha me këty, po diqysh nuk... Ju ka përshtate dhe stili, duke qenë se dhe Michael Jacksoni e kam bëjt gjithmonë kolaren. Po de, edhe une jam munu me lidh edhe këmbo. A mbeti ndonjëherë keq që pastaj the, une duhet me umësu pa tjetër, sepse nuk du mua me mbet në mshirën e dikuj tjetër me mdihmu. Po di se une kure kom pyt nonën dhe babin adene, ata janë munu me ketë mundësine të mve, po s'kan dit edhe pastaj e kom bu vetë. Si për shembol, pastaj kur i vynë babet me shkute një fest, aj nuk din, one vetëm ja baj atina edhe janë i spështë. Po, aj thire pastaj mamin dhe babi me thonë, hajde ulluni këtu, unë ju mësoj tash se si lidhet kolarja. Po. Apo po ja u kryen të shërbime të arë që po ka nevoj? Po ja u kryen. Do të thësë ka nevoj më mësuhet, se tash e ka në djeli në shtëpe që din. Por, djel, une pashtë se shumë njerëz, si kurse mami dhe babi, nuk din me lidhë kolaren. Më preja saj që e pash në TikTok, ka një numër të madh të personave që e kanë rrujt vedon të ande, sepse mënyra që shë shpjegën ti është shumë e qartë. Po dhe? Cilat kanë qenë dështa komentet matë shpeshta që i ke marë qysh prej dia, që ti ka të regu mami, sigurisht. Qka kanë thonë njerëzit kur të kanë po? Njone që i ka ardhë i nate, që disa njerëzë më ka thonë bravo, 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 i ka thonë nanës, mësja bërë avrës djallit, vetëm se ata me fitu ma shumë pare. O, mëre djela, e din sa gojë të liga ka, edhe ne nuk duhet me umarë heq me këta persona, dhe të thëtë. Absolutisht në asë një formë. Ti je shumë i talentum edhe në valzim. Që mosh ke mësu me valzu? Je mësu me valzu. Po, oni jam mësu duke që kum dësht ata shumë që shkërëcen, e së më isha pa këtë edhe si aj, edhe jam unu, edhe kum bu. Po, pse Michael Jacksoni, sepse realisht generata jote pak dim për Michael Jacksonin. Pse t'ka pëlqy Michael Jacksoni? Sepse mi ka pëlqy lëvizjet e ti, kënga e ti,
edhe duki ati, edhe për që ata akum pasë më duk si jaj, e me i buke i cene si jaj. Po në fakt nuk është let heq me umësu me valzu si Michael Jacksone. Sa po të ka marë ty për me umësu me valzu? Më ka marë... Më duket... Më duket 6 apo 5 dit. Si jam sigur që mi. E praktikon shpesh tash? E praktikon valzimin shpesh? Po. I praktikon vetëm këto stilet e Michael Jacksonit, apo i pëlqen edhe valzimet e tjera? Edhe valzimet e tjera. Po kështu që kërcime ma shumë të që më pëlqen është Michael Jacksoni. Në ndërko, është shumë e rëndësishme edhe dukja kur ti valzon? Është rëndësishme mënyra se si vishesh? Po se do me thonë që unë jam dukëcy si aj. Se ajo ta kalzon dukjen. Ata në regjina bën me hile dhe nuk e transmitun kangën që ti din me valzu përshka këtë të drejtave të autorit, copyrighti, na dënën nëse ne e transmitojmë atë kangë, pa mund është pa muzikë me në mësu disa hapa, ose mënyrën se qësh jem suti me valzu si Michael Jacksoni, sepse duhet kete dhe shumë fëmi tjerë që po nashohen në këto momente. Po, është shumë, onë e kam të komplikume, mi ja u kalzu se qësh e kum, se qësh jam pësu e i kum bue. Po, ndështa cila të shdukë, ndështa lëvizja ma e vështirë, sepse po e transmitojmë originalin, a dëshirën me valzu pak. Hajde po të shohim e knasi shumë madhe. Që triki jam të ojë është që më pëlqan shumë. Wow! Hajde regjial, shona muzikën të shohim pak djelin duke valzu, a dëshirën me marë sheshirin? Kolaren? Po, veç a e kini marë atë kongën qysh? Saktën, këto herë nuk kena me të mashtru. Lëshone muzikën. A jena okej me këto? Jo. Na vjen keq, djeli na refuzan. Po më vjen shumë keq. U da është kongën originale, a? Po, se me ata nuk di shumë mirë. Me gjithat, a mundësht tash me u këthy prap të kolari? A mundësht me në mësu edhe në studio se qysh duhet me e lidhë kolare? Në një kohë ma mëti, kur kam qenë në gjimnazë dhe unë kam ditë, po kam haru realisht. Njitë edhe në naime. Edhe ajo ka ditë, a? Po tash nuk dënë. E, a mundësht me në mësu, me në tregu, po a qartë sa në ke tregu në TikTok? Ditë është pak edhe ma mirë, më duket. Hajde të shohem. Ndallin e muzikën, sepse djeli po nësë qarën. Këtë e qëtë sa më nalë dhe këtë sa më pushtë. Këtë e mërë mas parë e qëtë këtë dhe këtë dytën e qëtë. Tash këtë e manë dhe e mërë këtë e qëtë si të ujatë që shilin qëtë. Tash këtë e këtë në anën tjetër. E qëtë këtë anash e lidhë. E mërë edhe qëtë këto ma prosh me qenë. Mërë djelë është për të befasu fakti që ti pa pasqyrë fare e lidhë kolaren ka gjbukur. Palin të irit. Dhe thash, duhet këtë mërë të ngu shumë, që me u dukë shumë bukur. Ta është këtu i bëndi fesh. Pak zgjatë. Zgjatë si procedura, po sigurisht të herë që do mu duk bukur, zgjatë si procedur. Po. Po që për me qeni sakt, duhet të presim ne pak deri në rezultatin final. Bravo, djel, duket shumë bukur realisht, për ty kolarja të pëlqen vetëm kur valzën me këngët e Michael Jacksonit, apo të pëlqen kështu edhe në përdiqëmëri që nështë akur të rritësh, kishe dosh me e praktiku. Po. Të pëlqen gjithë? Shumë. E ja dhe njerë, ullo. Pos kolares, pos valzimit, unë kam dëgju shumë që ty të pëlqen edhe arkitektura.
Në ndërkohë, duke qenë se ti e rritur duke pasur mamin grimere super të famshme, e cila ka qenë gjithmonë në vëmendjen e të gjithve, kisha pas mendu që ndoshta mundet me të pëlqyer dhe grimi, ose më saktë dhe piktura, pse jo? Grimi më së pëlqen se është për vajza. Për atë arsye nuk pëlqen, a? Po. Në ndërkohë, arkitektura pse të pëlqen? Sepse kur të rritësh, nëse të pytë fëmija jot, qysh në gjyrosët, apo qysh vizatuot, kjo, s'po di, pasa jo në indimaj. Por dëshiron që t'jesh arkitekt në të armën? Shumë. Bëj edhe ndërtesa. Po qenë më shumë dizajni i brendshëm, apo të gjitha të tjerat? Po. Të gjitha. Qka tërhek më shumë tek arkitektura? Nuk e di, e kum haru. Por, derisa ti ishe ndërtimet të ndryshme, atë bojnë shpesh për shtypje? Pu, se më pëlqejnë shumë, di që është kam qef, atë ndërtisës, ose atë hotel, ose atë shtëpi, që e kum bu, ose e kum baru, më pëlqejnë ajo me qine imja. Po tash, prej krejt ndërtesave që ne i shohim kryesisht në krye qytet, a është ndo njëra që të pëlqenë pak ma shumë? Po. Kushtë cila ndërtes pëlqenë mësë shumë ti? Mësë shumë ti më pëlqenë të logia, se di saktikisht që shë ka embrem, po më doket të rruga B është një shumë e bukur, e më pëlqenë ajo me qenë. Po qka kishë ndryshu, qka duket shumë keq e realizume dhe që kishë ndryshu urgent? Si një arkitekt, hëm? Po, banesat, kur janë këtët në dhoja, edhe në atje mas pushte, e kisha në gjyllos me të bardhë, kënej veç anash, veç kënej anash. Edhe pas taj më kish pëlqy shumë. Do të kishe intervenu kryesisht në dukje në jashtë, në? Po. Por, duke qenë se jetë 8 vjeqë, po du me ditë cila lëndë është e preferuar për ty, ke shumë shoke dhe shoqe në shkollë, që e kam përqyva të lënda. Kur ku më këtësy, atë janë klasi Michael Jacksone, kur e ku më kry, Kate, asë pa i thonë pësusja, ka thonë, good job, duar të rëkitje. Pune mirë dhe ka duar të rëkitje. Por përveç valzimit, ndo një lënd tjetër në shkollë? Matematika duhet, sepse ka të bëjmë arkitekturën, djelë. Po, se arkitekteve i duhet shumë vizorja, edhe duhet me ditë sa duhet që kjo shpime që në gotë. Sepse për ndryshe, mas 5 vjetëve në nërzojnë muret. Po, den, edhe bëhet keqë. Djel, unë u knaqa shumë me ty, të falendroj shumë që ke qenë në studio dhe unë përshpresoj shumë që në të ardhmen të të kemë këtu si një arkitekt shumë i sukses shumë. Falenderit shumë edhe njerë. Kuam për marketing, këthejemi shumë shpejtë.